lajmë keq për shqiptarët. Merkel ndan Maqedoninë nga Shqipëria për procesin e integrimit në BE. Vjen si e papritur, por lajmi se Angela Merkel ka diferencuar Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut është i njohur tashmë. Ajo ka qenë duke prezantuar prioritetet e presidencës gjermane në Parlamentin Evropian dhe ka bërë një referim dhe përmbajtjen e një konferencë të parë ndër qeveritare me të dyja shtetet dhe për erdi e përmendura. Kur erdhi fjala tek Shqipëria, duke iu referuar kësaj etape, Merkel ka cilësuar nëse është e mundur. Saktësisht ajo ka thënë, Një nga tre objektivat e politikës e jashme gjatë presidentës tonë ka të bëjmë me Balkanin përëndimor. Lidhur me koferencat e antarësimit, ne duhet të angazhojme në negociatat e antarësimit me Macedonin e Veriut dhe nëse është e mundur me Shqipërin, si dhe progresin për Balkanin përëndimor, në mënyrë që të ofrëm një perspektiv antarësimi. Tha Merkel, kështu mbajtja e koferencës së parë ndër qeveritare me Macedonin e Veriut, duke të mundë nga data 10 në torë, gjatë akimit të ministrave të jashtëm të bëhesë si pas një kalendarit të përkoshëm të këshilit të bashkimit e Europian, ndërse takimi me Shqipërin për mbajtjën e konferensës së parë ndër qeveritare me të, ka shumë pak gjasa të ndodhi gjatë presidencës Gjermane pasi është kushtëzuar nga 27 vendet e bëhes para këti hapi me vendimin e datës 25 mars. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube jeto shëndetëshëm.